news, çfarë ndodh me monedhat e Trevit? Më deli, ke qenë ndonjëherë në Fontana di Trevit? Po, kemi qenë si staf na çoi MCN-ja, vajtëm atje edhe desh vdiqëm otrë. Desh vdiqën se të gjithu futën në Fontana di Trevi për të marr monedhat që ishin aty, po ishte dimër, ishte shumë ftohtë edhe prandaj po të them desh vdiqëm. Pastaj? Pastaj erdhën ata të bashkisë, na i morën monedhat që kishin mbledhur, na morën edhe lekët që kishin me vete, se kujtuan mos ishin ato të Fontana di Trevit, edhe ngelën pa lekë se këto lekë i merë Caritasi. Caritasi? A, po mirë. Po mirë, gjusma të keqës të pakten. Se pas kemi një shansë që të vinë i gjë edhe këte nga ne për ba mirë si delit pakten, i ta supe edhe mund nga vi, me që i merë ka Caritasi. Tasi, thuaj, tasi, se ne më duket se do e ham të buka. Te, po, me vërte, që ishte këmë a beti bukës, mi delit? Si do ketë tre fasho pagese për furat e bukës? Po, tre fasho energjie për furat e bukës, ja ta shpjegoj unë. Ti, ke fur buke? Po, kam. Shumë bukur. A bëm buk ti? Po, bëj. Shumë bukur. Do paguash energji 7.6 lek. Po mirë, për bukën? Po, për bukën. Po mirë, e zëm tashi se kësaj bukës dy feta dhe unë e fusi fetë salami, mrena. Ja, fute mrena fetën e salami. Do paguash 9.5 lek. Vetëm se i futa një salam? Po, edhe në qofë se pasaj bën gjërat të tjera të aty, të shkon 12 lek. Po mirë, po të bëj pispili ju. Po, më edhe po të bësh pispili, ta tha, qa do lojgje tjetër të vetët 12 lek. Uaj, zeza. Qa është pispilia? Pispilia është një...